përshëndetje, zonja dhe zotrin, jemi në këtë transmitim direkt nga studio televizion 21, ndërsa ju jeni me Klik Plus. Sonte të po flasim për tri tema brenda një teme, e që lidhët me pushtetin dhe opozitës dhe të tjilë dhe kemi dhe panelistët të në studio, flasim për reformatimin, për arrestimet, dhe nëse po shkojmë në zgjedhjet të reja, me që janë fituar për shtypit në opinion se zgjedhjet i kemi në prag, 100 ditë që i famë se si do të arrijeta, do tjetë shtatori apo jo, por formalisht dhe zyrtarisht e ndër nuk ka asnjë sinjal nga partnerët e qeverisë se mund të ketë hapa drejt shpërbërjes së kësaj qeverie apo krimit të një qeverie teknike si do që mund ta quajmë atë. Për diskutuar për gjitha këto me neve sonte në studio kemi nën kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotrin Nevzat Bejta. Zotri Bejta, faleminderit që keni ardhur, gënaçi t'ju kemi prapë në studio. Faleminderit edhe juve që na keni ftuar. Që të na jepni mundësi të informojmë qytetarët. Mendojmos, jeni pjesë e pandashme për informim. Dhe kemi edhe në kryetarin e Aleancës për Shqiptarët, zotrin Ramzi Mehmeti, zotrin Mehmeti, faleminderit shumë, pranuar ftesën, jemi bashkë për këtë. Faleminderit për ftesën. Në këtë takim tonin të radhës, për të kuptuar shumë më shumë nga ajo që po shohim në opinion, sot e kishim një arrestim, një funksionar të Bashkimit Demokratik të për Integrim, cili ka një kohë që është sekretari përgjithshëm ministri, zotri Jahi Jahiu, u arrestua, të gjithë nisën të thonë se mund të jetë një fshesë e paralajmëruar e Zajevit që të kemi ashtu. Një koment të parë nga juve, zotri Bejta, nëse mundeni? Jo, edhe na jemi të informuar ashtu si që jeni ju të informuar. Duhet të dim se çdo qeveritar që është i zgjedhur në institucion ka përgjithsi, edhe si cili qeveritare mba në përgjithsi në vete, unë them se tre kategorit e njerëzve nuk kam përgjithsi, kur është duke fletu, fëmija kur është fëmi, edhe aji cili është i qmendur. Përgjithsia miret kur zgjohet, fëmija kur rritet, edhe ati kur i vinë men. Por tash, sot është arrestuar sekretari shtetëror në Ministrinë e Informatikës, por na nuk mund themi për sekretarin se a ka bërë, a s'ka bërë gabim. Ai është në organet e hetuesisë, prokuroria do të bënë punën e vete, edhe gjyqësia do të bënë punën e vete, për para se të thonë fjallën kryesore, organet e hetuesisë, na nuk mund të japim e vlerësim se Jahiu si sekretar shtetëror a ka bërë gabim, a s'ka bërë gabim. Por, na dhe kemi edhe vendim në kryesinë qendrore dhe vetë kryetari dhe unë e këmë thonu, se gjithat atë cilët janë të emëruar në qeverisje, nëse bëjnë shkeljen ligjore, duhet të përgjigjen për para organeve të drejtësisë. Na jemi për tu përgjigjen në organet të drejtësisë, por mos bëhet gjykim selektiv. A ma shpjegoni që ka i bjen kjo? Po i bjen, nëse është i kësaj partije, është i asaj partije. Edhe tash janë vërsullu gjithë kundra BDI-së, se gjoja se BDI-ja ka faj. Nuk janë qeveritarët vetëm nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Qeveritarë kemi edhe nga Alianca, edhe nga BESA, edhe nga Alternativa, edhe nga PDSH-ja, edhe nga Social Demokratë. Alianca është pushtet. Urdra? Alianca nuk është në pushtet. Kemi, janë në pushtetin lokal. Po, shtu. Edhe ti bënë keqë përdorime. Edhe tash si cili që është i zgjedhur ose është i emëruar, qoftë në organet e veçqeverisë lokale, qoftë në organet qendrore. Përgjithsinë e mban ai i cili e ka pranuar atë detyrë. Edhe nëse ai ka bërë shkeljen e ligjit, do të përgjigjet përpara organeve të drejtësisë. Kur ndëgjojmë publik që ka gjyqësi selektive, po jo vetëm BDI-ja, se s'ka qeveritar vetëm BDI-ja. Është që na e kanë bërë prinat. Apo e thëni kështu ju? Jo, nuk thash. Kërto dikur, jo, po e thëmë për juve, në opinion kërë e shojë gjithësi selektive të nga kanë bërë për inatë, ose nga kanë inatë, po pëse? Themi se organet e drejtësisë dhe procesi është në organet e hetuesisë. Edhe nuk mund themi se ka gabuar, asë ka gabuar. E pëse pëquni gjithësi selektive atëherë? Po ka, kemi rastet të tila, kemi. Kemi rastet të tila, dhe na e dim se si është përbërë qeverisja, qoftë qeverisja të shkuara, qoftë qeverisja aktuale. Edhe tash dihet në organet kryesore kush janë. Edhe duhet një herë e përgjithmonë të vijë drejtësia e vërtet në vendin tonë.
Po ju përdo një s'ka drejtësi të vërtet, ma qëndë një. Po ende nuk ka drejtësi të vërtet, pra ende edhe kemi kështu lajme bombastike. Se nuk ka nevojt kite lajme bombastike. Gjdo qeveritar që e shkelin ligjin. Po jo në brodën e thë është qeveritar i opozitës, thë është në pozitë në nivelin lokal. A mire në përgjësi qeveritarit i cili është në pozitë që është në nivelin qëndror. Duhet të trajtohen për para ligjit, pa marë parasysh kuj partije politike i takon, gjithë të trajtohen në mënyrë të barabartë. Pasaj themi që mos kite gjykim selektiv, ose ma mirë të themë, është shqiptar, Maqedon, është turk, rom, bosnjak, ose kështu. Gjithë qytetarët për para ligjit të jenë të barabartë. Këte e kërkon bashkësia evropiane. E jo t'i ndajsh në bazat etnike. Por, të veproje drejtësia ashtu si që duhet. Ku ka drejtësi, nuk ka paknitësi. Edhe në çdo moment na duhet të themi të vërtetën dhe ta mbrojmë drejtësi. Dhe unë jam për atë. Edhe kemi edhe vendim në kryesinë qendrore. Edhe le ta bëjnë punët e organeve të drejtësisë dhe ta bëjnë punën e vete. Po jo nga një burgosje e një antarit të një partije, ne të bëjmë politikë. Nuk duhet bëjmë politikë. Aty e fjallën kryesore kanë organet e hetuesisë. Edhe nëse organet e hetuesisë e vërtetojnë, sa i ka bërë gabim, të ta mare dënimin në bastë të ligjit që është i akuzuar. Kjo është. Zimë Mehmeti? Shqipë, Fatmir, nocioni shtetë është një nocion shumë më serios se sa është menagjuar ose është vepruar në kuadër të politikave të deritanishme të vjetruar. Ajo që te kaloi Maqedonia ishte një sfidë e madhe e ndryshimit të emrit, tashmë Maqedonia e Veriut, ku dhanë kontribut të gjithë faktorët politik me përjashtim të VMRO-s, e cila ishte neutrale, ndoshta edhe kundër sot e kësaj dite, dhe u tejkalua si një moment i një politike geostrategjike më të gjerë. Tash jemi në sfidën përballë ecjes drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe të gjithë që minimalisht kemi një uri mbi këtë organizat, e dim që është një organizat shumë më byrokratike në kuptimin e organizimit dhe gjërat i sheh në mënyrë më profesionale se sa vetëm nga aspekti politik. Ku dua të dalë? Njëra ndër shtyllat kyçe për të funksionuar një shtet, për të qenë serios një shtet, dhe jo të udhëhiqet me logjikën e banditizmit, jo të udhëhiqet me logjikën e të fortit të mhalës, por të besohet në institucione shtetërore, është drejtësia. Ku është Maqedonia e Veriut në këtë shtyllë, e cila siç duket, në qoftë se nuk e marrim datën nga Bashkimi Evropian, siç duket të do të jetë kjo që do ta sankcionojë Maqedoninë e Veriut. Dhe kjo që ndodhi sot është vetëm një shkëndijë minimale në këtë drejtim që mund të nisi të funksionoj drejtësia. Por them vetëm një shkëndi minimale, por arsye se njërzit të cilët janë sot pjesë e sistemit të tërë të drejtësis, qoftë ajo prokuroria, qoftë gjykatat, janë ato njërës të cilat dita ditës ne i dëgjojmë me fakte se janë njërës që janë vendosur me telefonatat. Më thonë kriteri vetëm për të qenë prokuror apo gjykatës, ka qenë kriteri i personit i cili i shërben një kryetari të një subjekti politik, apo një ministri të caktuar, apo një të forti të një mahalle të caktuar, varësisht se si e ka infrastrukturën organizative, ai subjekt politik në rastin konkret të Bashkimit Demokratik për Integrim, për arsye që ka qenë në qeveri dhe është edhe sot e kësaj dite, por edhe VMRO-ja edhe LSDM-ja. Sot në këtë qeverisje të reje në pamje, ku kishte shumë shpresë që mund të filloj dhe të funksionoj drejtësia, e pam që edhe kjo qeveri shkoli ashpër mbi parimet bazë të drejtësisë, sepse bëri me dhjetra pazare politike për politika qofshin ato ditore, qofshin më afatgjate, në kurriz të drejtësisë. Këtu e kemi rastin e amnestimit të 9 deputetëve apo 8
të vëmëros, të cilat ishin të dyshim për 27 prillin. Për 27 prillin, këtu kemi edhe raste të tjera, plot të cilat nuk e di a ja vlen të rënditen. Dhe tashi, kjo çështje që lindi sot me këtë arrestim, është vetëm një shkëndij e vogël në drejtim të asaj se ka shpresë që mund të filloj këtu të funksionoj shteti i së drejtës, me çka do të fillojnë qytetarët të kenë besim në institucione dhe të fillojmë të ecim mbar si shoqëri dhe si shtet. Por gjyqësi selektive, përmend zoti Bejta, pajtoni me këtë? Po absolutisht po, zoti Bejta e përmend atë me shumë kompetencë sepse zoti Bejta është pjesë, është bashkautor i ndërtimit të kësaj gjyqësie selektive që për dikënd është nën, për dikënd është njerë. Ndaq në regjimin e kaluar, cilin e përbënim bashkë me VMRO-n, ndaq në këtë që s'mund ta quaj as regjim, që është një qeveri teknike, një qeveri e zgjeruar, që mund ta flasim më vonë këtë si temë. Për mos përsëritemi. Patjetër. Po kisha edhe dy gjëra, ti them se nuk desha të ndërpresë zotin Bejta, kur thotë qeveritar të Aleancës, si e thatë me shumë të drejtë, Aleanca është në opozitë, zoti Bejta, nëse nuk keni... Jo, ke haru, ke kryetarët të komunave në nivelin lokal, jënë të leantës. Nësë është konstatuar... Për ata nuk vlenë ligji, asë kushtetuta... Cile ligjë nuk vlenë? Që nëse bëjnë keqë përdorim të ligjit, nuk gudzojnë ti burgosin, është to? Pse, kushta kështu? Po ju thoni, ju edhe ju inin e qeverisje. Nuk e thashon... Po dhe ato bëjnë keqë përdorim. Nuk është konstatuar, asë gjithë do t'i beta, sepse ende nuk është pastruar. Nuk duhet mbrojnë se nuk është në pozitë në nivellin të një. Ende nuk është pastruar. Gjitha ato keqë përdorime që janë bërë nga para arsit e atyre kryetarve të komunave ku sot i u theqë Aleanca për Shqiptarët. Dhe pas taj, shofim edhe për këta nëse ka keqë përdorime. Dakord, na jemi për drejtësi. Për cilën drejtësi? Për drejtësin në organet e shtetit. Por ju thoni se me një telefonat. Edhe partia ju i ka qenë në qeverisje kur ka pas e mërë tjetër. Shqyqo, zoti Bejta. Edhe ju. Trumbetimi, nëse ju do vini në pushtet. Trumbetimi i te për ti juaj, që jeni për drejtësi, vetëm këtë, një digresion vetëm. Trumbetimi i te për ti juaj, që jeni për drejtësi, edhe më shumë i shfaqë dyshime, sepse ju keni shumë siguri se njerëzit e juaj, partijës tuaj, të cilat do të merren në hetime, do të zhvillohet procedur, keni shprezen se mund të nëzirë në nesër si të pafajshëm shkaku që para prakisht keni vendosur prokurorët dhe gjyqtarët tuaj në gjykata. Kjo është logika... Prokurorët janë të pan varun, po nëse do kje është durim për hirë të opinionit të mdëgjojsh, jemi për drejtësi, po nuk jemi për të ofenduar shqiptarët, se dhe shqiptarët din të mbrojnë drejtësinë. Edhe bashkimi demokratik për integrim është për mbrojtjen e drejtësisë. Ju thoni se më një telefonate, janë zjedhën prokurorët, janë zjedhën gjykatët që e kje gabim. Se them unë. Nesër ju do vini në qeverisje, edhe ju si do t'i zgjidhni, ka kriterium me ligjore. E kemi këshillin gjyqësor, e kemi këshillin e prokurorëve. A nëse ju mendoni që kur t'vini, më të respektoni ligjët që janë në fuqia, të erë në shkeni drejtësi. Edhe nuk mund të bëni. Ju mund të bëni politikë populistët. Thoni se nuk dhe respektojmë në drejtësin edhe na dhe bëjmë kur dhvim në qeverisje që ka domni, ate që e bëni në pushtetin lokal si Aleancë. Na kemi plotë argumente. Zoti Bejta, ne nuk bëjmë politikë populistët. Ne kemi veprime konkrete. Një minutë, Rëmzi. Sa i takon amnestisë. Amnestia që i përmende deputetët u bëhë për të miren e shoqërisë të këti vendi edhe për të miren e e shtetit. Zoti Bejta, të drejtësisë? Zoti Bejta, do të gjoni ju lutem. Po, ja keni pa mundësu prokurorëve që të duke flasim seriozisht. Organet kryesore. Në politikë, e kuptoj. Veç në këtë në dëmë të gjyqësisë? Organet kryesore të shtetit, janë qeveria, kuvendi, edhe president. Dë gjoni, zoti Bejta. Edhe tash, shien interesat e përgjishme të shoqërisë dhe shtetit. Zoti Bejta. A nëse dikush donë këtu, që shkatrohet pasuria, e qytetarëve tanë, a sidomos të shqiptarëve, dhe në vritën shqiptarët, unë s'jam. Edhe amnestia nuk është bërë në rrugë, për është bërë në organin... Parlament, po. Organin kryesor të shtetit, në parlament. Edhe me atë amnesti u bërë numri deputetëve që duhesht të t'i bërë ndryshimet për të mirën e kësaj shoqërie. Edhe gjitha këto punë, na si kemi bërë vetë, po me miqën ndërkombëtarë. Amerikanë e Evropian, që
vendi ynë të ndronë emrin, me ndrimin e emrin nga Republika e Maqedonisë në Republikën e Maqedonisë të Veriut. Tashma e kemi procedurën ku ka filluar protokolli për antarëthimin e Maqedonisë në NATO. Po e kuptoj, po e gjitha kjo është bë duke amnistu 8 deputet të opozitës, po, të cilat vota, të cilat më pas votuan për dëshim. Vatmir, parlamentin bënit për të mirën e shëqërisë, nuk e shëqërisë. Unë e pyta, a ishte në dëmë të drejtësisë? Duhet dy çështje të diskutojmë. Pozitiv nga bashkia evropiane. Çështja e parë është që politika, në vërtet, është kompromis, zotë i Beta. Vendi ka një president, tash. Që imbron interesat e gjithve qytetarve për dallim nga presidenti i shkuar që do të mbaje mend shoqëria dhe do shkruhet në historinë për punë jo të mira që i ka bërë ai si president i shtetit dhe i ka shkaktuar dëme të mëdha edhe shtetit edhe shoqërisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zotë Beta, çështjen e amnestimit të deputetëve të dyshuar për terrorizmin e 27 prillit, mos mendoni që mund ta shisni si kompromis politik. Politikan të gjithë e dim në parim që është kompromis. Por një çështje politike me disë subjekteve politike. Ju e mirë një rolin e deputetit. Politika nuk nuk lejohet në asnjë vend të botës. Nuk duhet të bëni politikë. Në shtet normal që politika të bëj kompromis me drejtësinë. Deputetet e votuan. Deputetet. Politika nuk bën kompromis. Deputetet kanë imunitet. Jo deputetet e partisë time. Po dhe tutë jo deputetet e partisë time. Edhe deputetet e partisë tonë. Sepse në fillim të eksponentët e subjektit tuaj politik, me cilët unë personalisht jam përballë në disa studio. Kanë votutur. Fillimisht ishte se bisedohet për falje. Pastaj shkoni deri aq lart sa që edhe atë moment të amnestimit të terrorizmit të 27 prillit, përpiqeshit ta ekuivalentoni si çështja më sublime që ju ka ndodhur ndoshta shqiptarëve, si falja e gjaçeve të dikushme të viteve 90 iniciativa. Deri këtu shkuat. Madje deputetet tu kaluat çdo limit në këtë argument. Rëndë pyetje, deputetet tu a votuan ndryshimet? Ndryshimet kushtetuese po. Po pse votuan atëherë kur në atë votim mirë një pjesë dhe 8 deputete amnestuar? Pse deputetet e ju? Flasim për aktin e amnestisë, nuk flasim për momentin kyç të shtetit për të ndryshuar kushtetutën për të ecur drejt NATO-s. Deputeti nuk ka përgjegjësi, nuk përgjigjet për votën e vet. Edhim pse e votuam, sepse aleanca me ato 3 deputetët deficitar të vitit 2017 kur u bë qeveria, ishte partia politike kyçe e cila i dha kahje shtetit drejt bashkimit evropian dhe NATO-s, shtetin të cilit e kishte bllokuar ju për një dekadë në radhë së bashku me VMRO DPMN. Dhe si mund sot të dilni në të njëjtit persona, i njëjti subjekt politik, që 10 vite bllokua shtetin, për të cilit të dilni ju me bajrakun që ju është bllokua shtetin. Ju lutem, kjo është e tepër. Ju këtu i akuzoni edhe miqën ndërkombëtar. Marveshje e presës nuk bështe vetëm me socialdemokratet dhe BDI-në dhe ju që këtë marë pje. Nuk flasim për marveshje në presë, pëzotit. Flasim për aktin e amnestimit. Êshtë bërë me miqën ndërkomtar. Gjithë periudën e shkuar, jëmë bërë për pjekje që të arrihet një marveshje e cila marveshje do të zhblokone Maqedoninë edhe Maqedonia të shkone për para. Dhe ajo arrit me marveshje në presës. Edhe me ndërmjetësimin e miqëve ndërkombëtar, edhe me këte marveshje, edhe me votimin që është bërë në parlament, u ndryshua kushtetuta, vendi ynë hetën për para. Vendi ynë dhe jetë e pjesë të integruese e NATO-t. E pranoni që keni bërë pazar me krimin. Për nuk bët vetëm me votat e BDI-së. Duhesh edhe me votat e deputetve tjerë, në kanë munguar. Do me thonë, e pranoni që për kompromise politike keni shkelur mbi drejtësinë. U bashkuan për të mirën e shoqërisë. Këtu mbyllet këtë debat, zotë i Beta. Qëpse ju e pranoni që keni bërë pazare politike në korrisë të drejtësinë, këtu përfundon këtë qështë. Veprat e mira nuk shlyhen që i ka bërë BDI-ja. Ju... Cilat janë ato? Ju, shumë. Ju thoni qërë keni bërë një vepër në të mirën e shoqërisë shqiptarëve edhe tjerëve në Maqedoni. Na kemi ligjin për ndryshimin e emrin, ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe, presidentin e parë nga radhët e shoqërisë shqiptarë, ligjin për përdorimin e simbolit kombëtar, zyrtarizimi universiteti të Tetovës edhe hapjen e shumë universiteteve që shqiptarët të shohën dritë.
Gjitha këto pun i ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim, pavarësisht me cilën ka qenë në koalicion. Zoti Beta, pse këto të arritura ju nuk i bëhet kur kishit 20 mandate, por i bëhet në qeverisjen kur Aleanca për Shqiptarët ishte pjesë e qeverisë. Pikrisht ishte momenti i zgjedhjes së kryeparlamentarit tuaj, kur lideri i partisë cilës unë përfaqësoj këtu, zotri Ziad Insela, ishte ai i cili sakrifikoi mosë deputet vujti pasojat më të mëdha dhe lideri i subjektit tuaj as nuk ishte prezant aty. Çështja e ligjit të gjuve. Ne kemi qenë atë që kemi kushtëzuar. Dy deputet qeverisjen. Çfarë lideri është? Kemi të tregoni atë çaj. Ai e di sekretin pse ka ngrënë qytet. Ai heq një subjekt politik që u delegjitimoi juve që në vitin 2016 dhe vazhdon të jeni të delegjitimuar edhe sot e kësaj dite. Dëgjoj, për atyre që hëngri qytet, qytet me vëmëron është në koalicion. Si guxon zoti Beta. Jo, jo. Si guxon të trajtoni ashtu. Jo, po ai nuk ishte si individ transfit, zoti. E vërtetë. Ai mbronte, ai mbronte një të drejtë, mbronte një kaos. Ajo që ndodhi atentati që ndodhi ku zoti Cela, 27 prill, ishte atentat ndaj një kaos të pastër kombëtare. Ai mos i lodhim qytetarët për që kanë ngrënë qytet, kështu që është ndoshë mirë. Hajde, lejeti. Ai është në koalicion me VMR-n. Ju jeni në koalicion me VMR-n. Kush është në koalicion? Ju. Po nuk mund të thoni këtë punë. Lokal. Ju çdo ditë dëshmoni. U dëshmuan 10 vite. U dëshmuan 10 vite. 10 vite keni qenë bashkë në regjim me VMR-n. Për 10 vite ju bashkë me VMR-n keni burgosur shqiptar. Për 10 vite bashkë me VMR-n keni fyer, keni poshtruar dhe keni nënçmuar shqiptarët. Për 10 vite radhës ju bashkë me VMR-n keni rraf shqiptar në çdo herë që i duash të rejtingu, të ngrisi rejtingu në zoti Gruevski. Dhe të ashtë, thoni që neve jemi bashkëpunim, dhe së fundmi e dëshmuat këtë bashkëpunim në Dibër. Në Dibër e bashkëpunuar. Këtë bashkëpunim e shfaqe në Dibër, zoti Bejta. Për dale vërteta kur? Edhe të sundoje e drejta në votat vendin tonë. E kandidatit të BDI-s. Te ty nuk mungon asgjë. Ishin ekuivalente. Ka plot familje shqiptare që kanë shkuar. Ishin ekuivalente me votat e VMR-s dhe të LSD-s. Kërkon që të vijë drejtësia edhe të dale në si përfaqe e vërteta. Edhe gjithë ata të cilët pa drejtësish janë Flasim, përgosur. Flasim, zoti Beta, për aktin e bashkëpunimit me VMR-n. I keni dy më të fresta që dëshmoni se edhe sot e kësaj dite kur nuk jeni në koalicion të hapur, kur VMRO është opozitë dhe ju jeni pushtet, ju ende vazhdoni të bashkëpunoni. Dy rastet kryesore janë rasti i Dibrës, ku me votat edhe të VMRO-s fituat qytetin e Dibrës, ju keni qenë në Dibër në koalicion me VMRO. Mundësuat të mos i merret mandati zotri Trajko Veljanovskit, ish kryetarit parlamentit maqedonisë. Këtë kamuflazh e bët ju dhe jemi dëshmitarë të gjithë. Kushe, ne dhe gjithë opinioni me gjithë. Kushe ka ngritur procedurën për burgosjen e sekretarit shtetëror? Socialdemokratët? Organet e drejtësisë. Ju, jeni. Po ju bëni politikë, po, ju pikrisht jeshim shumë parimor. Është një shkëndijë mirë që mund të filloj evonuar, maksimalisht evonuar. Jurisprudencë. Po pra. Është prokuroria, edhe gjykatë si që gjykonë. Edhe nuk e ka bërë BDI-a dhe socialdemokratë. Ta shohim, zoti Beta, ta shohim. Ajo është në hetuesi. Dhe do të vazhdojmë atë gjithë. Edhe tjerët që ngritun procedurat, na kërkojmë që të dale e vërteta dhe të vjene drejtësia në vend. A jo të bëjmë politikë me tragedinë. Po nga kush e kërkoni, zoti Beta, nga kush e kërkoni, zoti Beta? Ju keni qenë për së paku 18 vite pjesë e pushtetit. Nga kush e kërkoni? Ju nuk jeni në cilësin as të analistit, as të qytetarit tjesh. Jeni njërës që keni bartë funksione, edhe partijake, edhe ekzekutive. Sa kemi qenë në qeverisje, kemi thjellë ligje të mira, në të mira në shqiptarve dhe gjithve qytetarve dhe maqoni. Ju erdhe 2006, 2008, edhe i këthyët procesën 100 vjetë në basë. 2006-2008, për dëshëja ka qenë. Për jo, ju. Aleanca për Shqiptarët, dhe është me luar është në vitin 2015. Aleanca është pjesë e për dëshët. Cilën, unë me sa e di, për dëshëja është pjesë e qeverisë, në koalicion bashkë me zotin Thaçi. Cela ka qenë edhe deputeti për dëshët. E ka qenë edhe qeveritari për dëshët. Paleti atë, ti më se moha vetë vetën. Jo, më jeni pjerë, ju pëse nuk ndetet aty mbrenda në PDSH, edhe ta përmisoni PDSH,
edhe t'ju thoni atyre që bëjnë keq përdorime, më të bëni që në rëdhut reputacionin. A ka lidhje? A ka lidhje? Për shkatru, dëgjoni, për të bëmat e së kaluarës dhe sillit e së kaluarës. Ai hapja temp. Po e kuptoj, po nuk është temp sonte. Sonte po flasim për prangocjen e zotit. Si temë të parë, si pyetje të parë që u pyeta, ishte për zotin Yahya Hiun, funksionon në BDI, që sot u prangos, më tha që është një gjyqësor selektiv, po pretendoni që ka edhe tek funksionar të Aleancës për Shqiptarët. Ka shpëdorim edhe se nuk po i heton. Ju e po thoni që është gjyqësi selektive, se të jenë... Zoti Fatmir, ju lutem, nuk mund ta lejo. Ajo është shpifje. Parafrazova çfarë tha, juve tha, është gjyqësi selektive për arsye se janë të vendosur nga politika. Ka hetim ndaj asnjë funksionari të Aleancës për Shqiptarët. Kjo është shpifje. Si? Zoti Beta, nuk asnjë funksionari i Aleancës për Shqiptarët nuk është asnjë hetim, as gjë. Çfarë është kjo që ka procedurat? Kjo është shpifje. Jam jurist. Po ku e din kush është nën hetime? Po nuk kemi dëgjuar publikisht, nuk di. Veçën kur të marrë vesh. Jam në kryetar i Aleancës për Shqiptarët. E dini juve që dikush është nën hetime? Jo, ju keni një uri. Po mos shpifni. Nuk jemi në organet e prokurorisë. Mos shpifni, ju lutem. Mos shpifni, ju lutem. Gabim e kje. Mos shpifni, ju lutem. Jo, organet e drejtësisë bëjnë punën e vetë. Edhe po ti me të drejtën o zotrit thua se ka kushdo që funksionar të korruptuar në Aleancë. Kur nuk kemi asnjë proces të ngritur ndaj asnjë funksionari të Aleancës për Shqiptarët. Dhe kjo është shpifje e pastër. Po nuk është e tij. Lejo këtë fund ta thuash në një gjë. Se ka procedurë për funksionarët e lartë të Aleancës ka procedurë në prokurori. Po nga e dini atëri? Po e dim na. Sa po thatë që drejtësia do të jetë e pavarur, tash thoni se keni informacion. Kush jeni ju që mund të merrni informacion nga prokuroria? Unë jam në pushtetin lokal. Edhe i di. Opozita e ka atë punë. Po bëje publike, të lutem. Bëje publike nëse ke akt. Do ta bëne publike, do ta bëne publike në institucion. Përndryshe jeni duke shpifur zoti Beta. Po nuk jemi në prokurori. Procedurat po në që nuk je prokurori, atëherë pse thirrësh që jeni në institucione? Për shembull, kemi institucione që e ndjekin punën e çdo qeveritari, jo vetëm BDI. Apo po, ajo është normale. Po normale. E kje e politin financiare. Po ju pyt, me që jeni edhe në nivel lokal në opozitare, vërtet, në Gostivar. Kene paracit lënd, apo që ka do kalëzim? Nuk duhet të rëdhëm debatin në nivelin lokal. E kam për me kuptu argumentin tuaj dhe pretendimin tuaj që edhe atë publikisht që ka. Keq përdorime që i bëjnë në nivelin lokal, normale organët e shtetit e bëjnë punën e vete. Edhe normale nuk të regojnë, e bëjnë punën e vete. Po dhe ndaj me e... Bëjmë punën e vetë, edhe ndaj ati kur dhe i të qeverita. Ju bënë ndërë funksionit tuaj partijak, i bënë ndërë studios të ku jemi të tërhiqni fjallën që pretendoni se ka funksionar të Aleancës që janë në nëhetim. Ju bënë ndërë që publikisht të tërhiqni këtë fjallë. Jo, nuk e tërhegë. Se për ndryshe jeni shpifës, dhe që nuk mund të faktoni këtë gjithoni, jeni shpifës. Unë e them publikisht. Do të shofim. Me që thatë publikisht, mund po e ndi obligim moral. Për dhe të pytë. Kene kalzu si BDI në Gostivar kryetarin, keni paraqit lënë në prokurori, në polici financiare, apo qka do, që të arri edhe unë të kuptoj edhe publiku atë që e thatë. Sepse kom përgjithsi, se moderator së shtëpi medjare se thatë të kneve. Ju drejtoj organeve të cilet miren me hetuesi edhe për kryetarin e komunës së Gostivar. Sepse publikisht nuk përdojnë. Tash nuk e marru në rolin e prokurorit, atë rolin e gjukacit. Por, gjërësa e në vend u dheqës, ki edhe përgjësi. Edhe unë thash, kush nuk ka përgjësi? A gjdo qeveritar ka përgjësi. Edhe pse shqetsohet, të remdihu, e shumë. Jo, ju thash që ka akuzë, dhe gjdo qeveritar ju... Ju thash që jeni në procedurë, tash i unë jam edhe i profesionit dhe duhet t'jemi kujdeshëm. Pa marë për atysh... Ajo e përgjishme, a zotë i Beta, që thash, kush ka përgjësi, gjithë kemi përgjësi. Të gjithë kemi përgjësi për funksionet që bartim, që fënë ekzekutiv, që mërë. Ju thash që ka procedurë, dhe kjo është shpifje nëse nuk mund të faktoni. Unë këto dhe them, për t'i bërë ndërë, do më thonë, moshës tuaj, për t'i bërë ndërë funksionit tuaj, dhe studios ku jemi këtu, ju do të tërhiqni. Tërhiqni se ishte lapsus, edhe të vazhdojmë me debatin më të qenë. Ka procedurë në urbanizëm që ka janë duke bërë në qytetin e Gostivarit, edhe në për komunat tjera ku ju jeni udheqës, edhe keni qeveritarët e juaj. Edhe organet shtetërore bëjmë punën e vete. Kur do të sjellim vendim që duhet të nxjerrim për para organeve të drejtësisë, do bëhet edhe ajo.
unë jam masë i bitnë. Por, nuk ndahan në bazat partijake, për para organeve të drejtësis nuk kanë gjyrë partijake. Të gjithë qytetarët janë barabartë. Ja, ka në gjyrim etnike për të argumentu sërisht ato që e thatë më herët juve, që kemi një gjyëtësi selektive. A e bje kjo që edhe prapavi etnike në këtë kohë ku jemi tani, për ndikan? Unë e thash që nuk duhet të bëhet... Po, nuk duhet, e kuptaj, po, a ka pjo pës? E, ka. Ka? Ka. E tani pëse është të shfaqur po, prandej, tek shqiptarët në, prandej, nëse përma thoni ka? Prandej jëmë bë gjitha këto levizje, gjitha këto ndryshimet, edhe tash jemi në procedurë, ka filluar protokolli në shumë shtete për të antarësuar vendion, në ka ardhë në raporti pozitiv, edhe me këte duhet vije një herë dhe për gjithmonë drejtësia dhe më bëhet pa drejtësi, pa marë parasysh, kuj partije i takon edhe kuj komuniteti i takon. Edhe vendi ju në të hece drejt strukturave që na pretendojmë që të shkojmë. A ka gjyëtësit motivuar për shkakt, ose lënd të motivuara për shkakt të përkatsis etnike, si që thotë të zëti Beta? Unë mendoj që po, në këtë drejtësi aktuale, si që është në shtetin e Maqedonisë së Veriut, unë mendoj që ka drejtësi selektive në baza etnike, në baza partijake, dhe në shumë baza të tjera. Praktikisht, drejtësia këtu nuk funksionon, nderuar Fatmir, dhe për të vendosur në binar të shëndosh drejtësin, nuk ka alternativ tjetër pos një vetingu, si që ndodhë edhe në shtetin Shqiptar, të filon një procedur. Se ndryshe nuk shifet në një zgjidhje tjetër. Kështu se cili pushtetar që vjen, përpiqet o të përvetsoj gjykatësin apo prokurorin që veç më është zgjedhur, ose të vendosi një tjetër cilin mund të kontrolloj aju për të venduar në proces një lënd të caktuar dhe për të heshtur një lënd tjetër. Ta shpet pash në portale Lexova dikun, akuzohesht një gjyqtare të caktuar nëse nuk jam gabim, se ka marrë mito prej nuk disa mi euro. Kështë video, e kanë zirë në YouTube, e kishim lanë. Të këtila raste ka edhe me qindra jam i bindur për këtë. Dhe këto e ka thënë edhe vetë... Me qenë bindur po, por të pak të nuk pëjshojmë në media, nuk pëjshojmë online, nuk pëjshojmë në ka asë një... Kryeministri Zaev në kohën kur ishte krye opozitar për mes përgjimeve, ku aji pretendonte se vetëm ajo që nëzori është vetëm një përqindje fare e vogël nga e tëra ajo që posedon mbi këtë përdorime të natyrave të ndryshme në këtë qytet dhe këtë përdorime të funksionale të ndryshme. Kjo është një temë, kjo është një temë në vete. Unë pëlqen që e keni pranu idejën e Bashkimit Demokratik për Integrim për vitingun, që të bëhet në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe në organet e drejtësisë, edhe unë jam dakord. Të bëhet viting, po duhet bëhet liqë. Nuk e ka shpikur për të hija këtë debata, e keni përmendur edhe muaj më herët në këtë punë. Ju referoj paraqitjeve tona publike dhe do ta shifni kush e ka përmendur e para. Kryesori apo pajtoheni për këtë punë të dytë, pavarësisht kushdo për partisë ishte i parja, për kushdo që e tha. Përgjimet në fakt në janë këthyër prap, i kemi LCK është bërë kogjanjeri ju më kontravers në këtë shtetë tonë në këtu, në Maqedoninë Veriore, por do flasim se ma bëmë rëgjia me lije që më do të shkojmë në blok marketingu para së të kalojmë në pjesën e dytë, kështu që i bje që për pak sekonda do të kthehemi prap në studio, që mështë i shkeli regullat, dhe vazhdojmë në pjesën e dytë flasim për përgjimet dhe për reformatim më në detaj. U rikëthujem në studio dhe për vazhdojmë aty ku e lam dhe nisim të flasim dhe pyta shtrot për përgjimet që tani më polëshon nga njeri më kontravers në shtetë, Elçeka, i cili Sheqeri Mahmeti, i cili nuk është këtu, nuk është në Maqedonia, kemi vizituar në shpinë e ti, se kemi gjithë asë familje, kemi marrë veshë, kom shku personalisht, e kemi marrë veshë familja ti, ka shkuar, ka i kursit dënë që të interpretot në opinion, nuk është në Maqedonia, kanë shkuar në Shqipëri, gjyshja kam betë aty, pak flasim për te atjen ka tonë tuhin ku kemi shkune, po, na thamë për koincidencë që është i njëtit fshat me Erol Musliu. Erol Musliu kishit një telashe si BDI me caktimin e ti si shefin e inteligencës nga prezidenti Pendarovski. Dhe tani, e gjitha këtu po vlam për të kuptu këto përgjimet të cilat janë më shumë të natyres personale se sa të një natyre që mund të kuptojmë neve shumë më shumë. Gato që kime arriti pa në se po shqien përgjimet, më thamë. Po i shfaq djale, po hjekën se 28 vjeqarë.
këtë kërkëndjes e zotrimi, thonë, edhe nuk po e kuptojmë sakt këtë natyrë në kohën kur Prokuria Speciale Publike i shpallë si të vdekura. E tani, jo si BDI, kur i dëgjoni këto përgjime, që është komenti parë, sepse ka shumë loj komentës të cilët njerës në kanë shkruar, shumë në kanë shkujt, për me pytë si cilën për joshë se si ndijeni kërë ndijeni atë loj muhabete dhe ato sanët të cilat jem shumë personale, që në personale zdo doja as pak të hyjë në një as një përgjim, se së përbëjnë interes publik kur fare, nëse së paracitet as një shkelje, apo nuk dëgjohet një pretendim, i cilë është i përgjimet të 2015, të cilën edhe mediat edhe prokuroria do mund të ashenin se një fakt ose një argument për vazhduar hetime të mirëfelta për një pretendim publik të tilë. Mua drejtë... Po, juve të paret, me ndojë mos. Unë e thash edhe në fillim, duhet të thuhet e vërteta, edhe në bitë të ndoje drejtësia. Përgjimet nuk është gjë e re, po përgjimet i bëni... Për fatë keqë nuk është gjë e re në mëjtë drejtë. Nuk është gjë e re. Për fatë të keqë. Edhe na nuk i ndëgjojmë përgjimet private, përshkak se nuk kanë peshë përgjimet private, që ka mund thote një antar i bëdith për një antar të bëdith. E thot me gojë, për nuk e thot me shpirt. Edhe nuk mund të t'hidhrohemi na në bisedat private që ka folur në vdhati me diken. Por përgjimet janë ndërduar në prokurorin speciale. Edhe nëse do një qeveritar i Bashkimit Demokratik për Integrim ka bërë dame shtetit dhe institucioneve, atëherë ngrihet procedur nga prokuroria për ato përgjime nëse ka ashtu përgjime. Po s'ka. Po është shumë interesant. Pse përgjimet jepen vetëm për funksionaret e Bashkimit Demokratik për Integrim? S'ka përgjime për funksionaret e Social-Demokratëve? S'ka përgjime për funksionaret e VMRO-s, private? Për qatë dëni me më thonë me këte? Një minutë. S'ka përgjime për funksionaret e partive tjera, qoftë Aleancës, qoftë Besës, ka përgjime. Qërë është bërë përgjimi për funksionaret e BDI-s, ka përgjime për gjithë funksionaret. Por këtu, donë që të iritojnë shqiptarët me përgjime private dhe të bëjnë në përfitime politike. Nuk bëjnë përfitimet politike me përgjime. Përfitimet politike bëhen me punë të mira që do t'i bëjmë në të mire në shqiptarve dhe do përfitojnë edhe tjere të tjile djetojnë në Maqonit. Po për shëqërimi jeton Amerikë, nuk është këtu që ka përfitime politike nësë jeton atje. Unë t'i kam dëgju të në të përgjimet, jo më përgjime private. Jo më përgjë që ka është fakt, fakt është edhe vërtet që zotëmija jeton Amerikë, nuk është mire të Bashkimi Demokratik për Integrim me përgjimet private. A nëse nga përgjimet që janë ndërzu në prokurorinë speciale, ka diçka të helën ngrejnë procedurë, janë organet e hetuesit, janë organet e drejtësis, edhe lëngrejtët procedurë, le dale e vërteta, le vijë një herë për gjithmonë drejtësia në vend. Këte e kërkon Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe këte kemi diskutuar na dhe në kryesin qëndrore. Po jo të bëjmë politik me përgjimet private, ose të bëjmë politik me shkeljet e drejtësit që më bërë me njerëzit e cilët pa drejtësisht vujnë edhe burgje. Duhet një herë për gjithë mund, bashkohemi gjithë, edhe të na vine drejtësia në vend, edhe atat e cilët nuk kam bërë shkelje ligjore dhe nuk kam bërë gabime, organet e drejtësit të veprojnë drejtë, edhe ato të jenë në liri. Një komentuajnë? Shqipëm, qështja e përgjimeve, po ashtu lidhët edhe me temën para prake, për atë që biseduam për drejtësisë. Pa tjetë. Një gjysë më e vërtet, është më e dëmshme se sa një gënjeshtër. Qka duat të theme këtë? Ajo që përmenda më herët, me modelin e përgjimeve, do më thonë do të flasë gjithmonë vetëm në aspektin e efektit politik dhe shoqëror, asesi në aspektin teknik, se unë nuk e kuptova asë në vitin 2016, apo 14-15, kur i nëzirëte Zoti Zaev, se nga i morja të përgjime, sa përgjime posedonte, kush ishte kriteri i selektimit se cilat përgjime do të dalin në opinion dhe cilat nuk do të dalin në opinion. Nga shkuan ato që nuk dolen në opinion, në qëfëse është vepër penale nxjerrja publike e një përgjimi, a
atëherë është njëkohësisht vepër penale edhe fshehja e faktit nëse posedon një fakt mbi një rast të dyshuar për krim. Më thonë, kjo në parim në aspektin teknik mbi përgjimet. Përsa në aspektin politik, e tha dhe zoti Beta, kemi një situatë pothuajse të ngjashme, se me përgjimet atilla u thosh një kampanjë, tashti një individ i saktuar, që unë nuk e di kush janë motivet e atit, mund t'jen edhe fare personale në kuptimin e nxjerrjes së një të vërtetë në shesh që ai pretendon se mund ta nxjerrë përmes asaj, e ka gjetë këtë metodë dhe i publikon. Keni dëgjuar përgjimet juaj? Pjesërisht po, pjesërisht edhe kam dëgjuar. Pjesërisht si edhe kam dëgjuar. Jurist, keni pa ndonjë që ka një vepër ngjyrë apo nuk pak, nuk si themi ne gazetar që edhe pak brum për të tu kesh përdorë. 100% për arsye se nuk i kam dëgjuar që të gjitha, për të thënë një konstatim profesional. Po, kjo është problemi, se profesional. Nuk i 2, 3, 4 për nuk i. Do të jap konstatim vetëm politik. Tash deri ku mund shkojnë përgjimet më tuçi, edhe këtë unë nuk mund ta di. Në aspektin e vërtetësisë së atyre përgjimeve, që dora në zemër me atë sa kam dëgjuar deklarata nga vetë, u thecë i Bashkimit Demokratik për Integrim, nuk mohon zërin e vetë të ty, do më thonë, nuk mohon mos vërtetësinë e përgjimeve, të pak të nuk shtu e kam dëgjuar, do më thonë, nuk du ta këtë që interpretoj. Ka komentuar këtë që ka thënë nuk e një ofë e lëqekën, se ka komentuar zërin. Do më thonë, nuk ka komentuar mbi vërtetësi, po për sëri unë nuk pretendoj, sepse nuk e njofë teknikalitetin e vërtetësisë së atyre përgjimeve, unë flasë për fenomenin, do më thonë. Duhet druhet privatësia, fenomeni është private. I njohur, tashti organet e këtij vendi, sa janë funksionale është pyetje tjetër, sa mund të shohim bazë për të ngritur kallëzime penale nga funksion për funksionarë të caktuar, të cilët kanë keqpërdorur detyrën zyrtare, qoftë korrupsion, qoftë shkelje, qoftë kanë vepruar ose nuk kanë vepruar dhe kanë lejuar që të ndodhi një vepër penale, siç është vjedhja e votave apo mito apo korrupsione diçka tjetër, ajo është çështje që u ngelet organeve të drejtësisë të këtij vendi, të cilat për fat të keq që lëmë për të dëshiruar. Juve nga ato që keni ndëgju, keni gjetë një grimc, apo nuk ka bazë, jo sinqerisht për së fundmi që kam dëgjuar ishte një moment kur flitesh të për mbushjet kutive, nëse nuk jam gabim. Jo, ata se kam dëgju. Ka qenë nga më të fundit. Unë nuk e kam dëgjuar, më kanë interpretuar të tjerë, se unë personalisht se kam dëgjuar atë. Nëse ka të tilë, do më thonë, jo, përgjimet... shkelja, do më thonë, kështë përdorimi i votës është një shkelje shumë e madhe, edhe ligjore, por edhe njërzore në fund të fundit, sepse drejta e votës është një drejtë e garantuar me ligj, dhe është një dashuri shpirtërore që individi e lidh përmes personit të cilit i beson më shumë se sa pushtetin, sepse i beson sistemin, i beson drejtësin, i beson arsimin, i beson shëndetësin dhe shumë çka tjetër. Po kuptoj. Dhe po të vidhet, të shantazhohet, të keqpërdoret, të diktohet kjo e drejtë ligjore, hyjnore dhe shumë subjektive, është më shumë se krim. Jo, na kemi përgjimin në prokurorinë speciale dhe nëse ka ndonjë qeveritar që ka bërë shkeljen e ligjit, ngrënë procedurë, por pse përgjimet private ipën vetëm për shqiptarët, e nuk ipën për përgjime private për pjesëtarët e komuniteteve tjera që i takojnë partive tjera politike. Ajo është ofenduese për ne shqiptarët. Le të nxjerrin aparatura që ka bërë përgjimet, pa marrë parasysh kush i ka bërë ato përgjimet, është punë e shtetit. Politi, pse i kanë shpërndajtun vetëm me përgjimet për shqiptarët, e si kanë shpërndajtun përgjimet për pjesëtarët e komuniteteve tjera që janë aktiv në politikë në përpartitë e tyre politikë. A na vetëm na shqiptarët kemi gabuar, për na e kemi hisën në qeverisë që aqë sa e kemi. Për duhet jemi të barabartë për para organeve drejtësisë, edhe materialet të cilët kanë dalun, kush i kanë zerun. Unë nuk jam organ një hetuesis të zbuloj, për dhe nëse zbuloj, se kam atë dytyrë. Me bo pytje, me pas pikpytje në kërëtë. Edhe ju kini si gazetar bisedat e juje private me gjdo politika. E komparasysh, e komparasysh. O shkelje ligjore, pas te përgjimet janë të ndaluara me liqë. A unë jam, që për gjitha rastet të dale e vërteta. Edhe të vije drejtësia në vend. Vetëm një fjali desha, pa përgjendimin për të dërprejtë. A te që e thoni ju, nuk e keni ndëgjuar, ju kanë thonun, me thash e theme nuk duhet mirë. Jo, nuk është punë, thash e theme, ishte edhe një portale në Zova. Aji që ju ka thonun, për mbushin e kutijeve, urdhroni në grejnë procedurë. Ishte, dhe me thonë, në portale në Zova si tekst, i nëzirur nga një përgjim, tash i ditëve të fundi, që mua nuk më ka rastista. Nuk më kujtojt, është se qarkullojnë lajme të... Nuk ka një gjotil. Me vjetra lajme qarkullojnë me rëndisës që... Dhe nëse ka një gjotil,
Jo, kjo është ai problemi se për fat keq s'kam arrit as neve si shtëpi mediale që bim kontakt me Elçekën që të flasim për të kuptuar edhe motivet edhe paktën publikisht ta kemi një paraqitje ti që të dim në aspektin gazetar dhe një personalitet i cili po nxjerr përgjime. Zoti Zaev kur i nxori fliste. Vetëm të them edhe një fjalë desha të them. Në aspektin teknik-juridik, besoj që kryesisht pajtohemi, se asnjë nuk e din saktësisht se nga dolën, si vim deri te përgjimet, si kanë marrë, më thonë, nuk... Çështja është se këtu veç më është krijuar një analogji e nxjerrjes së përgjimeve në publik. Po si shumë normal, vetëm për shqiptarët. Nëse zoti Zaev, kur e bënte këtë, kishte simpatinë e gjithë opinionit, sepse lufton në emën të një të vërtete. Jo, ai ndjerte përgjime për keq përdorime që i kanë bërë në për institucionet, po jo bisedat private. Mirë. Edhe nëse kanë, nëse ka dikush përgjime. Jo, folim për nuk ka nevojë ti publikonë, vetë ngrenë procedurën me organet e drejtësisë, fat mirë. Po po janë raste se demokracia. Për atë. Të mirëqena pretendimet që thotë. Edhe për mua me pas ngrenë organet e drejtësisë. Autori që nxjerr atë thotë që në të ardhmen do të ketë edhe do të thonë përgjime që kanë bojnë ekskluzivisht me këçpërdorime të tepërta, të paktën kështu janë paralajmimet. Ne flasim për aktin e përgjimit. Mund të nuk mund të mund të dorëzohen atë private pastaj ato të bisedat private, nuk ka nevojë ta publikonë, le ta dorëzohen në organet e drejtësisë. Nëse ka ashtu përgjime që nga ato përgjime mund të vim deri te e vërteta. Jemi edhe në atë Bashkimin Demokratik për Integrim për atë. Ktu jemi dakord me ju. Nga ato që ndëgjohë në përgjime, nga ato që kom arriton me ndëgjuhë, se e di shumë i si kom arrit të gjitha, që mbrëm ishte live për shumë prej atje, se kom ndëgjuhë atë pjesë, edhe unët pak të në kom përshtypjen që janë të njëjtë atë përgjimet, ose janë përgjimet e të njëjtë skohë si ato që ka publikuar kryeministri aktual Zoran Zaev. Pajtohani me këta, e kene jutë një të ndjenë që pak të në të njëjtë për cilin kohë janë ato biseda ato, që nga ato që juve i keni ndëgju. Ta konstatojmë, Fatmir, është e vështirë, sepse do të dalim nga parimet profesionale. Po, rrjedhimisht, me atë sa mund të bëjmë, do me thonë, nga atë mundësi sa kemi, duken që të jenë të njëtat. Duken që të jenë të njëtat. Duken. Fatmir, pëse ti ndëgjojmë ato përgjime kur janë biseda private? Po, dëgjoni, ju nuk e dini, kur thotë përgjime i kryetarit Aliut me Musa. Jo, një sekund, po ju tregoj unë, po ju tregoj unë. Po ju tregoj pse dëgjoj. Sepse atë unë tentoj me kuptu nëse ka qëfar do elementi inkriminus, apo qka do të i cilin aspektin gazetaresk mundet më u provu, ose mundet më u trajtu tutje. Po jo në organet të shtetërore për atë. Po, dhe medjet e kanë rolin e tyne, nuk kanë dalu me medjat për me ndjek një të vërtet dhe një fakt. Nëse diçka i pëtë si një vërtet, ti e ndjek faktin, se po e si patë të faktin dhe të vërtetin, së më në nëzjerë një kronik. Andaj po them, kjo pjesa kur opinioni flet atë shumë për këto përgjime dhe kemi një mbyllje të Bashkimit Demokratik për Integrim që mund me qenë edhe logikshme për arsye që janë biseda private dhe nuk kemi inkriminime, prapë linda jo që kjo i bi që askush nuk është i sigurt në këtë shtet, sepse ka përgjime të cilat i ka bërë shërbimi sekret për biseda absolutisht private. Derisa jemi këtë kjo temë, mund të shtrohet një çështje shumë interesante. Hajde. Një segment krejt tjetër. Për shembull, zoti Bejta ka qenë nën kryetar, kryetar komune e një partie e cila ka qenë në pushtet edhe vazhdon të jetë. Është nën kryetar, ka qenë. Ka qenë? Ka qenë kryetar. Pretendimet e këtyre përgjimeve kapin periudhën 2008-2014, nëse zgaboj, apo 2006-2014. Ashtu pretendohesht, edhe atëherë në kohën e zotit Zaev. Zotit Zaev, po. Kush i bërja të përgjime? A ndjen vallë BDI-ja përgjegjësi në qoftë se janë përgjuar edhe gazetarë, qoftë se janë përgjuar edhe personat të cilat nuk kanë pas një akt juridik i cili lejon përgjimin. Si pjesë e sistemit flasë. Se BDI-ja në... Ok, regjimi përmërë o BDI, nëse do kështu. Sistemi, zoti Bejta, nuk e kam në provokim, zoti Bejta, e kam shumë parimore. Person i tiri është caktuar për atë detyr, edhe BDI-ja e ka caktuar atë? A i që e ka bërë keq përdorimin në institucionit? Nuk do në thotë që gjdo replikë do të merë me tendenzë, nuk e kam me tendenzë, e kam parimore. BDI-ja të ka ditur, a të kanë ditur edhe tjera? Ju këni pjesë e qeverisë, a ndjeni përgjegjësi që mund të të përgjuar Fatmiri si gazetarë. Pa një akt të gjykatës që i lejohet organit caktuar të bëjë përgjime. Askush nuk e ka ditën se bën përgjime. Nuk e keni ditë. Po jo, askush. Nuk keni qenë në DNI. Askush, jo, na. Askush të ka ditur. Askush nuk mund të apretendoni, zotë. Se dikush e ka bërë, minimum ai që e ka bërë, ka ditur. Ato e kam bërë keqëpërdorimin e detyret që është dhënë.
Ju a ndjeni përgjegjësi që nuk keni mund ta ndalni që mua të më cënohet personalisht privatësia, të mos jemi dëgjuar nga i përgjuar nga sistem. Këtë të pyes. Zoti jurist, është ndaluar me ligj që të bëhet përgjimi pa procedurë. Dhe ka ndodhur. E prokurorisë. Dhe ka ndodhur. Është ndaluar. Ai që e ka bërë, ai duhet përgjigjet. Si ti themi na mos. Ai konstatojmë bashkërisht që ka ndodhur. Po jo, e ka bërë keq përdorimin e detyrës që është caktuar. Përgjimet edhe sot e kësaj dite bëhen, po bëhen me procedurë. Zoti Bejta, pa jo, a pajtojme që ka ndodhur me mira përgjime në një periudhë të caktuar? Po vetë thatë periudhën, kush e bjetë 2014? Ju i dini gjithë qeveritarët pa marë parasysh kuj partije politike që janë të emnuar në për institucione se qka punojnë? Jo, be, atë detyrë kush e ka? Atë detyrë ka Ministri e Punëve të Brendshme, jo është bo aty. Aty është bo në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Do më thonë, ju nuk ndjeni përgjithsi, edhe pse keni qenë pjesë e sistemit. Po nuk e kemi ditur, në... Kjo është përgjithja, pra, nuk do më thonë që... Do më thonë, ju nuk keni qenë në DNI se ka ndodhur cënimi i privatësisë së individëve. Askush edhe ju të kishit qenë në qeverisje, nuk do të dinjë që bëhet. Kjo është hipotetike, ju nuk mund të supozoni çfarë mund të bëjë. A dini ju, a bëhet përgjime edhe sot e kësaj dite për ju? Se di, unë nuk mund të di, jam pjesë e sistemit. Po Fatmiri, ku e di? Po është një formë, mundin me shku. është një formë, tek prokuroria posaçme publike, dërgoni numrin tuaj dhe tregojnë nëse jeni përgjimë. Po e fakt është që mundin me bu. Përgjegjësin e atyre shkeljeve ka që të bërë. Po janë ato janë ngritur në procedura për personat e tilet kanë bërë përgjimit e jash liqme. Kush e dhe? Po tash unë nuk mirëm, po nuk jam prokuror. Po janë procedurat, nëse ti intereson. Shko në prokurori, janë ata procedura, dhe ti tregojnë kush janë ata, që e kam bërë një gjëtë të tilë, jash procedurave ligjore. Nuk bëhet përgjimi pa procedurë të organeve drejtësisë. Dikush ka shkelur privatësinë e njërezve në kohën e regjimit. Jo privatësinë, e ka shkelur, ligjin e ka shkelur. Ligjin pra, duke cënuar privatësinë. Nuk është një përgjutun. Me qindra mija janë? Qindra mija, në pak të nështë. Qindra mija janë? Nuk të konstatoj, unë merë me deklaratat që thoshte në televizion. Në televizion. Ja, thotë gazetari. Ja, ishte në kona, sa ishte që, jo, nuk është për ma informuar, është nga deklaratat publike, cële atë janë, në është nga opozita të është me tani më kryeministrin. Për shtetë ishte që qindra mija përgjime janë, të cilat, 10 mija njerëz në botë, ndërse janë qindra mija përgjime nga gjithë ajo. Pretendimet publike që i kemi parë të Sheqeri Mahmetit, ato prapë për i tregoj publikisht nga ato që kom arrit me i pa, dhe që i kemi arrit me i ndëgju, se me pa nuk shqie gjo, përveç që është një gjirim i zi për funë, dhe shqie që është gjiru në bi diqka për të dëgju, nuk është se e kuptojmë sakt edhe motivet edhe arsyet, dhe është një pikpytje shumë e madhe në opinion për këtë punë, dhe në të ndonë, pëthuaj se në dy tabore, që shosh gjithmonë barë dhe zi. Njës përshojnë barë dhe zi këtë punë, si përshin juve. Po me interesën nga aspekt të pozitës, po thoni shëqyr që doli dikosh, apo po thoni keq që doli dikosh për milë shukë të përgjit. A pëse nga shqiptare nuk... Ja, sinqerisht përpës. Sinqerisht e dhëndu të përgjigjem, do shta më sinqerisht se kur dhe pa fare politik. A pëse nga shqiptare nuk mendojmë, një minut. Për para se ne të jemi funksionar publik të një subjektit saktuar, të qeveris, të një mediumi, jemi qytetar të këti vend. Normal. Dhe këtu, me atët që ka ndodhë dhe rimtash, dhe me atët që është duke ndodhë, e beson se njërzve u ka artë në majet hundës. Këtë do të aflasim kështu, troqë në sinqerisht, nëse ja duham të mirën kësa e shëqërit. Te kuptani dhe qëndrimin, edhe të medjave dhe shëqërit civilin në këtë aspekt. Mediat i inkurajojnë njerëzit që dalin dhe të flasin sa ma shumë dhe të tregojnë, të kalzojnë, si qëtojnë në gjonë tonë popullor, të kalzojnë kush po bën ose dalaver, ose kesh përdorim, ose shkeljet autorizimeve, ose për ju kërkom pare rrishvet. Kemi qindra kronika dhe emisionë që kemi bërë për atë punë. Amo gjithmonë kur media ka qasje në diqka që pretendohet, që jënë biseta private, ose kush për medjave s'ka qafmi të gjuhë biseta private. Bënë dy fjallë të mbyllin. Pra ndë bëpës, mirë a keqë. Disha në parim duke folë, për nuk me latë të trajtoj dërinë në fundë. Dhe me thonë njerëzve, ju ka ardhur në majet hundës. Dhe kjo ndëllidhet në ngush me atë se këtu nuk funksionon drejtësia. A jemi ne koshjendë, po që se zhvishemi nga petku i përfajcimit një subjekti politika, apo të pushtetit, apo të opozitës. Jemi të gjithë koshjendë se jemi të rrethuar me qindra dhe mira raste, rreth nesh, se nuk ram nga qillineve, jetojmë në mesin e njërzve, me qindra raste të keshpërdorimeve të ndryshme. Të korupcion, mite,
amoralitet, kështë përdorim e detyrave zyrtare, e mos flasim për çështjet e tjera. Dhe kjo bi pasoj që njerëzit humbin besimin në institucione, humbin besimin në politikë përjen, humbin besimin në shtetin, dhe kjo e përshpejton ose e rrit e strëzmadhon për 10 herë, për 100 herë, apo për 1000 herë edhe largimin e njerëzve nga ky vend. Sepse shpesh kam dëgjuar në debatet saktuar me eksponentë të pushtetit që ikin njerëzit, ikin gjithandej për një vend pune. Jo, kjo nuk është e vërtet. Kjo është vetëm një jargon. Unë di me 100 raste që largohen duke qenë të punësuar edhe atë në vende pune me shumë dinjitet dhe me rroga mbi mesataren me të cilat jetohet shumë mirë në këtë vend. Ikin sepse u mungon drejtësia, ikin sepse u mungon siguria, ikin sepse rreth vetes shohin shumë gjëra të padrejta dhe ndihen të pafuqishëm sepse nuk i besojnë sistemit që mund të kenë mbrojtje. Dhe ikin thjesht për të jetuar. Këtu jemi për drejtësinë, dakord jemi, që të vijë në drejtësi, jemi dakord. Këtu tër këtë e thash, sigurisht që ka edhe shumë për të thënë në këtë drejtim, por për të kthyer për të qenë korrekt me pyetjen tuaj, mund të jetë edhe ky motivi i personit në fjalë i cili është futur kësaj betaje. Don të luftoj për drejtësi, për të nxjerrë në padrejtësinë, në mënyrën e vet, në stilin e vet, për një motiv shumë jo e logjikshme është. Personal. Mund të jetë edhe kjo, nuk mund ta konstatoj unë. Po, më pyetët, si është një përgjigje shumë sinqertë pa ngarkesa as partiake as. Pse përgjimet private dalin vetëm për shqiptarët e nuk dalin për pjesëtarët e komuniteteve tjera, maqedonë dhe tjerë që jetojnë në Republikën e Maqedonisë? Nuk dalin për shqiptarët, do të dalin për një parti politike që ka qenë pushtet. Private dalin për shqiptarët që të bëjnë për çajin e shqiptarëve, për një parti politike që ka qenë pushtet. Me lumturin, që humbin shqiptarëve dashurin, a ne të është bërë keq përdorimi në institucione, unë jam me ty, të vine drejtësia në vend. Po duhet ta bëjmë, zoti Beta, për institucionet, ne të ai ka bërë keq përdorim në detyrën që është dhënun, pa marë parasysh në cilën detyre ka marë. Tu jemi dakord, a ju knaqen, ju ose knaqen, kur dalim bisedat private, përlinderim bisedat private edhe për vëmëronë edhe për socialdemokrate. A vetëm për ne shqiptaret, për na t'i shkatrojmë shqiptaret, na duhet t'i bashkojmë shqiptaret, t'i afrojmë njëni tjetrin me shqiptarët, duhet ju krijojmë jetë të mirë shqiptarëve, duhet ju kthejmë lumturinë shqiptarëve, duhet ju kthejmë dashurinë shqiptarëve. Se i këtë tryzës së partive politike shqiptare, nëse jeni për këtë. Neve do të merremi me veprime konkrete. Ka ikur koha e thurjes së fjalive të bukura në për emisione, jo, vetëm tingëllojmë mirë të qytetit, sepse nuk kemi kohë, zoti Beta. Nuk thuri fjalë të bukura, nuk bëj politikë me fjalë të bukura, po bëj politikë me vepra. Janë larguar. Edhe mos i hidhrojmë shqiptarët dhe mos i humbim dashurinë. Ne vuajmë nga konkurenca jo lojale në gjithë. Jam dakord që të bisundoje drejtësia. Edhe mos vuajnë qytetarët shqiptar për shkak të mungesës së drejtësisë. Bëni ndonjë veprim në këtë drejtim, zoti Beta, se jeni tepër të punuar derisa jeni në pushtet. Ju e dini, ju jeni jurist. Jam jurist, prandaj ju them, bëni një veprim konkret. Nëse do miratohet ligji, derisa jeni pjesë e pushtetit. Nëse do miratohet ligji i përgjithësisë, bëhet vitingu në organet e drejtësisë edhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe shohim atëherën punën. Atëherën do vinë drejtësia në vendin e vet. Po thon juve që Elçeka ose Shëqëri Mahmeti po e bën këto me qëllim për t'i përqarë shqiptarët, për t'i dhënë imazh tjetër shqiptarit apo pse? Emri Shëqëri Mahmeti. U mendoj nëse jo. Në ato postime që i kem pa, që ishin publike para së mëshi. Mos përsëritni, na jemi për të mbajtur përgjithësi nga përgjimet gjithë ato të cilët kanë qenë në organet udhëheqëse dhe kanë bërë keqpërdorim. Ose nëse kanë ndonjë përgjim, që nga i përgjim do dale e vërteta, po jo bisedat private. Edhe tregohen vetëm për shqiptarët, bisedat private. Do të fatmi. Po do një me thonë që dikush po përfiton nga kjo? Jo. Po e po qka po do një me thonë? Pushtetin gjatë ko, e kam pasur pjestarët të cilët janë shumit këtu. Edhe tash... Si pjestarë të cilët janë shumë i zëti betë? Jo, ata e kam parë. Jeni pjesë e pushtetin nga 2002-sha. Keni votuar gjithë shka që ka kaluar këtu, me kryetarë të... Jo, ja, përgjimet kush i ka bërë, nuk i ka bërë shqiptarë përgjimet. Ju do t'jep një logari, jeni përgjimet zëti betë, asë të këni qenë pjesë e pushtetin. Ti ka bërë shqiptarë përgjimet.
Po dihet Ministrinë e Punëve të Brendshme. Zoti Bejta, edhe ju keni hise se me votën tuaj është vendosur ai ministër që ka qenë ose ai shef i shërbimit sekret që ka qenë. Jo, ai që ka bërë keq përdorimin e detyrës që është dhënë nga organi. Nuk mund të duhet përgjigjet. Të shfaqsoni në këtë mënyrë, zoti Bejta. Çdo zgjedhje që kalojnë thoni këtu i bie kaluarës, këtu i bie të ardhmes, këtu i bie aktualës. Përgjithësia e përmendët vetë me plot gojën 2-3 herë ju referuat fjalës përgjithësi. Dakor, atë që e them unë e them me plot vetë. Përgjithësia juaj politike dhe duhet përgjithësi të kien të gjithë ata të cilët janë emëruar në organet qeveritare, nivelin lokal dhe qendror. A përgjimet që i kanë bërë? Dakor, jo më bërë përgjimet, si jo më bërë, po le dalin për gjithë bisedat private, më dalin vetëm për shqiptarët. Nuk ka përgjime për aleancën. Si nuk pretendoj, nuk them se nuk jam pjesë e sistemit. Nuk ka përgjime për VMRO-n. As informacion mund marr. Nuk ka përgjime për socialdemokratët. Nuk u takoj. Paska përgjime vetëm për PD-n. Kështu dash qëllimi është ti shqetësojmë shqiptarët, shkatrojmë PD-n, po nuk shkatrohet PD-ja, PD-ja ka bërë punë të mira. Kush e ka këtë qëllim, zoti Bejta, sipas juve? Ato që nxjerrin përgjimet private. Po tani që një njerëz po do më shkatrua PD-na apo shqiptarët? Jo, jo, po nga i kanë marrën ato? Po pyetë si, që s'më njapi përgjigje. Pa lutem, lutem. Me shumë knaci do bëja këtë, po nuk e di. Pse nuk dalin edhe tjera? Le dalin edhe bisedat tjera private. Bisedat private janë bërë private, gjithë shka njëri u flet. Edhe me antarët e ngushtë të familjes, edhe me shoqrinë, edhe me miqësinë, edhe me shokët. Pa dhe mund qërtohesh në bësh edhe që ti. Kuptoj, kuptoj. Keni dilema për kohën kur është shoqë. Nuk do të thotë se është vërtet atë që ke thonë unë ti në e ke ngrit zërin ose ke bërë një ofendim ndaj meje që është vërtet. Në biseda private apo në duhet për institucion, na flasim për institucion. Do shohemi në detaje të përgjimeve, nëse është ashtu atë ti nxjerrim ca dhe të komentojmë për një mbas përgjimi. Ato flasim në parim. Unë përpiqem në maksimum. Përgjimet personal në media nuk hipen. Nuk do don absolutisht në media tonë s'jam dhënë. Do të flasim në parim për përgjimin. Të trajtojmë politikisht dhe juridikisht apo të përshohemi tash për të amnestuar një fjalë caktuar. Jo, se dilema tjetër që është ngritur është pse tash. Kur shkuan të gjitha përgjimet SJOA, SJO, prokuria speciale me në kryezonin Katica e Nevën dhe dy e ngjujtë të saj, që nuk vinë në emisione debative televizive, dhe këtë do të thënë publikisht, nuk i shpallën të vdekun atë gjitha ato përgjime. Tani pse u rishfaqën prapë? Kjo është ajo dilema në mikon, shumë pikë pyetje, për cilën, po pyes edhe juve, keni ju dilema të tilla pse u rishfaqën tash? Unë kam dilema plot, Fatmir, siç kam dilema edhe për kohën kur të njëjtat përgjime i nxirrte zoti Zajev. Po. Pse nuk i nxirrte atëherë përgjimet për funksionarët e BDI-s si pjesë e regjimit, si pjesë e regjimit me VMRO-n? Pse pretendonte për eksponentë të caktuar, përfshi edhe zoti Bejtën, nëse nuk jam gabim, do të më thonë nëse jam gabim e tërheki, sepse nuk jam si juve për pares që akuzduat një pun të pabasë dhe jo, në këtër hoqët. Jo, matë një fjalet. Po, edhe pse unë marra informacion se... Nuk ka nevoj të tërhiqë. Nda juve është ngritur procedur. Ti tërhiqë një fjalet, po matë një fjalet, nga, një të vërtetë. Unë me sa marra vesh, nda juve është ngritur procedur penale për në komunën e Gostivarit, për men, keq menaxhim. Kështu më erdhi informacion, por do ta shohim këtë punë se e lam ta trajtojmë në të ardhmen. E kisha fjalën. Dhe me ka pasur si procedurë, procedurë si nga mirë. Policia financiare që okay. E ka ngritur një kongres. E te kalojmë këtë punë. Edhe pa argumente, jo më shpallon si, i pafajshëm. Pikpyetja, ishte fjala tek pikpyetja. Dhe unë shpreh pikpyetje, si mundet të pretendohesh për X funksionar të Bashkimit Demokratik për Integrim si pjesë e regjimit, nuk flas si parti politike, për ish ministra, për kryetar komunësh, që dyshoheshte se kam bërë këtë shpërdorime, dhe si mbas gjithë asaj që ndodh duket që është e vërtet, kryeministri Zaev, në zgjedhjet lokale të 2017-s, shkoj dhe nga pozicioni i të qenit kryeministër, bënte fushat të drejt për zdrejt për të mbështetur të njëtit tjem për sëri kryetar komunësh, ose të fitojnë për herë të parë. Këtë jenë marveshje me partnerin e koalicionit, çfarë filozofie? Nuk flasim. Marveshje ka tjetë. Do me thonë, për marveshje politike, për sëri ju e arsjetoni jo. Që mund shkillet mbi drejtsin, jo, që mund tje drejtsia nuk selektive. Nuk ka shkillet në skush ligjin. Në qofë se themi... Aktivitetet politike që i kemi bërë, si bas marveshje të dy partnerëve të koalicionit, është në suazën e ligjit. Unë ngris këtë si pikpyetje me që Fatmiri ngriti këtë pikpyetje. Unë kthem dytra vite më herë. Nuk kemi pasur një koalicion me VMRO-n, kemi pasur. Kush ishte arsyeja që ndodhi ajo punë? Amë ju keni pasur me VMRO-n. Na kemi pas në socialdemokratë, çfarë filozofi? Edhe kryeministri i tanishëm me këtë potes që bëri atëherë,
e shifte që me eksponent të bashkimit demokratik për integrim, me që a ju pretendon dhe se ka fakte që janë të korruptuar apo të inkriminuar, a ju pretendon dhe se pretendoj unë këtë punë, se nuk kam, me ndonë që e ka më lehtë qeverisjen, sepse mund t'i ketë në fjopë. Ju bëjkotu, të më bëtë atë gjo. Në bëmë presidentë. Saj, përket zjedheve presidenciale... Ju mështë e hape presidenciale. Jo, vetëm një fjali dhe shatë them. Kemi tjenë në koalicion. Unë në mbamendjen time politike, me atë sa di, për zjedheve presidenciale... Vetëm dy parti kam bërë bëjkot, të organizuar dhe kam bërë fushat për bëjkot. Ka qenë BTI-ja e 2014 dhe partia e Janko Baçevit në 2019. Qetër parti politike nuk njoft që ka bojkotuar zgjedhjet. Edhe nuk u bë kur BTI e bën një fushat për bojkot. U bë ai që dëshironi ju. Jo, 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 nuk u bë. Tash na njëjtin kandidat e mbështetëm u bë president. Efektet arrijen edhe juridikisht edhe politikisht, me veprim dhe me mosveprim. Tevo Pendarovski. Ju zgjodhët duke mosvepruar atëherë, duke u thirrë në emër të një konsensualiteti. E bëtë mendimet tuaj president. Ti, atë janë mendimet tua, na kemi bërë aktivitete publike. Të të qenit konsenzual, e mërtuat personin i cili ishte i nxjerrur nga organet e LSDM-së. Remzi, na kemi kërkuar para se mbyllë çështja e kandidati i përbashkët dhe na e kemi realizuar. Vetë ju ka thënë zoti Bejta. Dhe sot kemi mos ju lutem se opinioni është. Na kemi kandidat të përbashkët. Edhe eksponent presidenti i qytetit. Edhe eksponent caktuar LSDM-s dhe vetë presidenti tani ju lutem. Nuk është identifikuar. Nuk e ka pranuar asnjëherë. Po fatmir, më dhoni nivelin e Pendarovskit. E përmendi, ju lutem, nuk mund ta lej, është e përmendur. Me protokoll, po e kuptoj. Përgjimet, prapë se përgjimet është një temë e jashtëzakonshme. Sinqerisht po them se nga natyra se si kanë rritur gjitha këto përgjimet për një kohë shumë të shkurtër, u bë një prapë u bë një ridimensionim i komplet politikës këtu. Tani sot shohim LSDM në zonën e spot një minutë e shfaqet edhe në media për fushatën e saj se Samir ka bërë dhe në fund të nënshkruajti LSDM-ja për dy vjet, se ka thënë qeveria, po e ka nënshkruar LSDM-ja e tham e bëm për dy vjet me rrugë, këti kish numëruar. E tani nëse shohim, prapa, dy vjetë, ju keni qenë bashkë me dë ishtë, me dë nën kryetarët, keni qenë tresha e cila e formësoj koalicionin LSDM me BDI, ose koalicionin tuaj me LSDM. Tani, a jeni pishmonë, dy vjetë masë? Qemi pishmonë se protestet kanë shkuar nga e mira. U bë... Me pse përpëtër pëshismi i zajemi? U bë ndryshimi i emri dhe... Vendi ju në quatë Republike Macedonijës e Veriut. U bë miratimi ligjit për përdorimin e gjuhës Shqipe. U bë presidenti ose kryetari i parlamentit nga radhët e shqiptarve. Ka nisur procedura e protokollit për antarësimin e vendit në NATO. Dhe na dhe jemi pjesë integruese e NATO dhe ju kemi sjellur sigurinë gjithëve qytetarve të Macedonisë dhe shqiptarve. Edhe pse nuk kemi bërë pishmanë. Kemi bërë punë të mira, në të mirën e shtetit, në të mirën e shoqërisë shqiptare dhe në të mirën e vendit. Edhe këto i ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim. Na jemi nënkryetarë të Bashkimit Demokratik për Integrim. Po, unë ju tregova, që... Edhe nuk ka qenë letë. Nuk ka qenë letë. Pri telefoni me lëshu se se bëra gafja të video për ta transmitu unë. Dorani, si lider i social-demokratve, i pranoj që ti bënë ndryshimet dhe i ka bërë ndryshimet. Edhe me ndryshimet që i bënë bashkë me partnerin e koalicionit, social-demokratët, e kemi këtë gjendje që e kemi në vend. Vendi ju në shkonë për para. Edhe na për shkurt ko, na do kemi edhe datën për fillimin e negociatave për antarësit. Kryeministri Zajeve tha, nëse nuk e marim datën, unë do t'japi dorëheqja. Do t'afirni në emision, dhe pyet një atë çka ka thënë. Kur thotë kryeministri japi dorëheqje, ato janë zgjedhjet parakohshme. Raportet vijnë mira. Atë po thonë unë. Nga Bashkia Evropiane. Do të thonë gjitha këto punë të mira, nuk i kemi bërë na si trenën kryetar të Bashkimit Demokratik edhe Bashkimit Demokratik për Integrim me Social Demokrat, po i kemi bërë bashkë me miqet tonë ndërkombëtar për të mirën e shtetit, për të mirën e vendit edhe për të mirën e shoqërisë. Edhe po thoni që s'mund të bëjnë zgjedhje në antarësimin e vendit tonë, me antarësimin e vendit tonë. Po. Në NATO edhe drejtësia do vinë në vendin e vet. Sicili do përgjigjet, pa marr parasysh. Po ti njerëz do vazhdojnë të punojnë ato në institucione. Pa marr parasysh. Nëse sot keni dyshime që dikush punon. Se kush për interesa të tjera për vetë. Do jetë, do jetë në kryeministri, kryeministër, do jetë president, do jetë kryetar parlamenti, deputet, sicili përpara
ligjit dhe organeve drejtësi do jetë i barabartë. A mendoni që ka seriozisht kryeministri mund të ndalë apo jo? Jo, jua e mendoni se kryeministri do të pyesë kur të më vjen. Unë mendoj se na bashkë me kryeministrin bën punë të mira. E hoqëm vendin nga izolimi, se vendi ishte izoluar. Kuptoj, po në pjesë për dorëheqja, mendoni që ka seriozisht kur thotë që do të dorëheqë. Jo, po nuk mund vendosë vetë. Kryeministri vetë për nuk mund vendosë vetë. Nuk mund vendosë vetë se aty janë jemi në koalicion na dhe disa parti tjera politike. Edhe nëse do vendosin, gjithë partitët herën do shkojnë në zgjedhje. Po zgjedhjet duhet i kërkon opozita, jo pozita. Në gjitha vendet e zhvilluara është pozita kërkon, opozita kërkon, falni, për zgjedhje të parakoshme. Dhe plus asaj, ne nuk kemi më zgjedhje parakoshme, jemi 2019, vera shkon, vjen dimri, edhe kemi zgjedhjet në 2020, janë zgjedhjet e rregullta. Po, unë nuk besoj se nëse na shkojmë në zgjedhjet e parakoshme, do t'i ndihmojmë vendit dhe shoqërisë që protestet shkojnë për para. Unë jam o zgjedhje të mbahen në maj 2020, o në shtatorën 2020, janë zgjedhje të rregullat parlamentare, edhe besoj se nga to zgjedhje do dalë një qeveri e mirë, e cila do t'i venen në vend të gjitha pa drejtësi të cilët jënë bërë. Kjo që thoni juve, unë mendoj se duhet të jenë, është qëndrimi partisë apo i juaj? Jo, unë thash unë. I juaj, mirë. Ju dishta më shumë. Nuk ka vendim. Për më stënë pastaj mediat, ose portalit se ka BDI, zgjedhjet në qëshu. Kundra të ishte debatuar në kryesinë qendrore dhe kishte vendim i kryesinë qendrore dhe thosh një se ka vendim të kryesinë qendrore. Pra ndë thash unë mendoj. A i ka seriozisht këtë ministri? Për para se të komentoj këta, vetëm desha një replikë të bëjë, Zotit Beta, se nuk desha të ndërhyri për arsye që të marri debati i kakje më serioze, të më thënë këto që numroj të arritura që tha se BDI-ja i ka arrit, më thënë duhet të jethem për balë opinionit që BDI-ja ka qenë vetëm një pjesë e këtyre të arriturave, se të gjera e në arrit o me 61 vota, o me 81 plus 1, të më thënë BDI-ja ka atë sa ka, këtu janë të gjithë faktoret, të t'jemi korekt dhe jo të përpichemi t'i përvecojmë në maksimum, sepse ka gjëra nga ato që BDI-ja ka mund t'i bëjë kur ka pas 20 mandate, po të kështë që serioze. Bashkë kemi borëm dhe bashkë kemi. Ashtu pra, bashkë kemi pas dhe t'i bëjë. Nësa sa i përket çështjes së zgjedhjeve të parakoshme, a e ka me seriozitet Zoti Zaev apo nuk e ka, mund t'jetë edhe çështje subjektive aty, se unë nuk e di me sa seriozitet mund t'a ketë, ka ndodhur shpesh të thotë gjëra dhe më pas nuk ka ndarë, por ka ndodhur që edhe të thotë edhe të mbaj fjalën, domethënë kanë qenë laramane kjo situatë, po. Jo, 50-50 s'mund të ndahej bashkë, po aty dikundi. Ma shumë jo serios dhe ma shumë serios, bro. Nga jo që duhet të themun, raporti i progresit nuk është se është risi që është i tilë, në vazhdimësi për vite me radhë, ka qenë i tilë. Dakor. Ajo që shifet dita ditës dhe po bindemi nga ajo që lexojmë dhe shohim në klimën politike, datë për fillim të bisedimeve nuk do të ketë në këtë samit të ashtë që të mbajet në qershor? Po të ketë. Nuk do të ketë, dikur, ashtu themi që 15 vite, Zoti Beta, po nuk është duke u arritur dheri aty. Ju vete tha 20 vite, o thëmi që dhe bëhemi pjetë integruës të natët, po u bo. Pa avarsish... U bo. Kush ka thënë që nuk do të bëhemi? Ju thëtë që 20 vjetë nuk e bëtë që vendit ti të pjesë të integruës të natët, po u bo. Edhe data për fillimin e bisedave do bëhet. Në 2016, në fillimisht e këthujem vendin nga lindja, për që të orientuar ju me vëmëron, e këthujem ka përëndimi dhe aty e tu që filluan të ecën gjerat, por mos këthemi. Unë mendoj që në qëfë se nuk do të meret datë për bisedime, që jam i bindur që nuk do të meret, do të visin ndëshkim i bashkimit evropian, që e bën ndaj shtetit për dështimet në planin e mbrenshëm. Ndëshkim mund t'ingloj fjale rënd, mund t'jetë më tepër si një shtytje për t'u përmirësuar. Sepse me këtë drejtësi, me këtë ekonomi, me këtë administrat dhe në shtyllat të qera, do t'jemi koshient të vedishëm dhe t'apranojmë hapur që t'qalojmë në gjithë të segmente dhe nuk jemi të denjë për të qenë kra për kra me shtetet cilat e kanë ndërtuar dhe ngritur këtë Union Evropian. Zgjedhjet e parakoshme, morëm apo nuk e morëm datën, duhet të ndodhi në Maqedoni një ditë më përparë, sepse kjo qeveri është e lodhur në të gjitha këndvështrimet. Këtë qeveri, shumit parlamentare, ke deputet të cilët dyshohen për terorizm, dhe mos flasim për vepra që janë
po ashtu të rënda penale, po jo sa terrorizmi, si korrupsion, mito e kështu me radhë. Nga deputetet të fillëm, që përbëjnë shumicën. Kemi zyrtar të lartë të qeverisë, që njëri arrestohet, tjetri është nën hetime, për tjetrin dhe tjetrin pritet dita ditës kur do të fillojnë hetimet. Një qeveri e këtill, me njërës të këtill në ekzekutiv, dhe me njërës të atill në legislativ që duhet të mbështesin këto ligje, nuk mund të ecë asnjë reformë. Këtu zgjedhje do të marrë një ditë më përpara. Shpresojmë që qytetarët me votën e tyre, shpresojmë që do të ndryshohet edhe kodi zgjedhor, të shpresojmë që do të bëhet edhe me listat hapura, që një herë për gjithmonë të demokratizojmë këtë shoqëri dhe të dihet se përfaqësuesi politik të votohet drejt për drejt nga populli, të dihet se cili sa ka peshën e vete të përgjegjësisë dhe me atë përgjegjësi ta ushtrojë pastaj në ekzekutiv. Bashkia Evropiane bën politikën e vete. Edhe vendi ynë, Republika e Maqedonisë së Veriut, do marre datën për të filluar bisedimet ashtu si që ka paraparë Bashkia Evropiane. Për shkak se nuk e bëjnë për ne, as për ty, as për mu, po e bëjnë për të mirën e vendit, e bëjnë për të mirën e shoqërisë. Ashtu si filloi protokolli për antarësimin e Maqedonisë në NATO, ashtu do fillon edhe data për antarësimin e vendit tonë në Bashkinë Evropiane. Se na jemi pjesë të Evropiane do t'i bëjë. Ajo është një bashki shumë serioze, e cila merr parasysh shumë segmente të funksionimit dhe nuk është një organizatë ku mund të rehabilitojë shtetet të cilat e kanë humbur busullën në të gjitha drejtimet. Do të jemi serioz në këtë temë. Me këtë drejtësi, me këtë administratë. Edhe çdo sugjerim që në Bashkinë Evropiane nuk mund të funksionojë. Këtu do reforma rendësore. Para se të mbyllë emision, e kisha këtu patjetër si pyetje, për reformën zgjedhore. Ma thoni shumë shkurtimisht lista të hapura me sa zona zgjedhore, se do bëj një debat të posaçëm për reformën zgjedhore. Vetëm kështu që të di si subjekte politike. Përkrani lista të hapura zgjedhore me sa zona? Ose nuk e përkrani lista të hapura? Si është? Na nuk kemi debatuar në kryesinë qendrore për lista të hapura. Tash është ligji që është në fuqi, ky ligj. Po po. Kështu si është. Por nëse më pyetni mua, unë jam për demokratizimin e vendit edhe të dalin në sipërfaqe të gjithë ata të cilët pretendojnë që kanë mbështetje të qytetarët edhe në listat e hapura, do të shihet kush ta ka peshë dhe mbështetje të qytetarëve. Sa zona zgjedhore? Do të ketë. Po ende nuk ka filluar procedurë. Jo, po ju besoj që politikisht e dini se ku janë votat dhe se si duhet të ruajtë ato votat. Po, biseduar më herët. Në një zonë zgjedhore gjithë shtetit. Zgjedhore gjithë shtetin. Tash që kam dëgjuar, po jo dyrtarisht, tre zona edhe mendohet në bazë të ligjit për zhvillim regional të barabartë në 8 zona zgjedhore. Por aty duhet të kemi kujdes që vota e votuesve shqiptar mos humbet. Ose ma mirë me thonë, vota e çdo qytetari mos humbet, po të kejtë vlerën e vetë. Shkurtimisht 30 sekunda i lutna. 30 sekunda janë shumë pak, dhe me thonë jemi për listat të hapura zgjedhore, për dy arsye shumë të fuqishme, demokratizimi i shoqërisë për të votuar drejt për drejt për përfaqësuesin e vet, po ashtu ju ndihmon edhe vetë demokratizimit të partive politike brenda për brenda për me u pa pesha e gjithë secilit. Mos ndodhi një njeri që mund mos ketë 100 vota në nivel shteti mban një pozicion shumë të lartë brenda partiak, që normalisht të ndikon negativisht tek qetri. E çështja tjetër është çështja e zonave. Sa zona janë duke u diskutuar këto modele, nuk mund ta them në moment. Ajo që mund të them në moment është se vetëm kështu si është nuk guxon të jetë, për shkak se ne si shqiptar dëmtohemi tepër, sidomos në zonën e gjashtë. E di që zoti Pendarovski nxuni në BFSI partitë tona politike shqiptare që nuk e din se sa zona zgjedhore. Aleanca për shqiptarët duhet përgatitë ligjin. Shqiptarja sa shumë herët kum pas prononcim. Jo, mbas ligjit po pas prononcim. Të dytë e dini që po doni të rruni votën shqiptare. Jemi duke diskutuar, vazhdimisht jemi duke diskutuar, pastaj për çështjen e listave të hapura shumë muaj më herët neve dhe jemi prononcuar. Zona për zonën zgjedhore. Edhe për zonat jemi prononcuar që kështu nuk bën dhe jemi duke shqyrtuar modalitetet tjetra, domethënë nuk jemi zënë. Çështja tjetër që është shumë e rëndësishme është pastrimi i listës zgjedhore, që është çështja më problematike. Reforma zgjedhore mirë filli. Edhe të gjendet një modalitet më i duhuri për votën e diasporës shqiptare, e cila përmes kësaj forme është absolutisht e papërfaqësuar dhe ky model është dakordohemi në demokratizimin e vendit. Patjetër. Zotri Bejta, zotri Mehmet, ju falenderoj shumë për komentin për këtë debat konstruktiv që patëm. Dhe për të tu të mësojmë sa më shumë nga ato që
dëgjojmë, shohim dhe lexojmë çdo ditë për të marrë më shumë dërteta nga ajo që shohim. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, lëm tani me lajmin gjun shipe. Shihemi prapë javën ardhshme, të shohim nëse pas takimit të ministrave të BE-s do kemi zgjedhje, thirrje për zgjedhje dorëheqje apo jo siç e tha dhe kryeministri, ose ndoshta do vihet ai në studio për të flasë këtu bashkë, ose edhe zotëria Ahmeti nuk i diet, nëse ndryshon qeveria. Shohim zhvillimet që kemi në hap. Faleminderit një lajmë ju lë me lajmet në gjuhën shqipe, shihemi prapë javën ardhshme. Mirëmbëç. Faleminderit shumë, Sime Mehmeti, faleminderit shumë Sime Mehmeta. Kërkoj ndjesë që zgjata regjia.